Inspektimi në stadiumin e ri të Kuksit ishte mundësia e parë që Armand duke të shprehi rreth hetimit për trukimet të ndeshjes së kupës ndërmjet Bylisit dhe Tiranës. Rreth çështjes ku përveç Komisionit të Etikës janë angazhuar ndërkombëtarët dhe UEFA, kreu i federatës Lato kuptohej se edhe ai vet ka dyshime për paregullësi. Nuk vjen mirë që duhet flasim edhe për trukime, por është një dyshim i fortë që në ndeshjen Bylis Tirana është të dyshuar për trukime. Ne, domethënë, unë nuk jam jurist dhe nuk mund të flas nuk jam as hetues. Jam në këtë rast le të themi opinionist që më zhdukur dhe mua një lloj njësoj si të gjithë tifozët e tjerë, por juristët dhe hetuesit po mundohen që të mbledhin prova dhe të vërtetojnë nëse vërtet kemi të bëjmë me një ndeshje të trukuar dhe jo vetëm shqiptar, por edhe të huaj. Që kur ka rabit bili ndeshës, një bashkëpunim të ngushtë me UEFA-n, po hetojnë për të dalë në një konkluzion. Nëse dyshimet konfirmohen, Duka paralajmërojnë ndëshkime për këtë njollë të futbollit shqiptar. Megjithatë, mbetet për të parë sa do të ndikojnë akuzat për trukime te titulli kampioni fituar nga Bardhë Blut. Vërtet më vjen shumë keq që në një kohë që Shqipëria u largua shumë nga lista, nga ranking lista e ndeshjeve të trukuara, detyrohemi të diskutojmë prapë dhe aq më shumë me ekipin që pritet të dalë kampioni i Shqipërisë të diskutohet për një ndeshje të trukuar, qoftë edhe me ekipin tjetër Bylis. Nëse do të vërtetohet që do të ketë trukime nga komisioni, unë besoj se do të ketë vendime të merituara për të eliminuar trukimin.